humbi jetën si pasojë një aksidenti me motor. Ky është efektivi i FNSH-së që humbi jetën. Efektivi Nikol Lek Treaj, 51 vjeç, pasi është takuar me disa miq të tij, ka qenë duke u kthyer në shtëpi me motor ku ka humbur drejtimin e mjetit dhe ka përfunduar në kanal, ku sipas dyshimeve të para dyshohet si shkak u bë moti i keq. Ja çfarë thon të afërmit e tij. Kanalet janë të papastruara, në rrezik ishte edhe familja e tij. Efektivi është marrë nga rrjeta e ujit dhe përpasoi ka humbur jetën. Trupi i tij u gjet për gjatë orëve të para të mëngjesit nga shërbimet e policisë gjatë kontrollit të kanalit që të çon në lumin Kir. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.